뭐 짜지? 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 우리 들어 당그러 뷰님 짜지? 아 때래 유리 아이디어 스캔 짜지 짜지 뭐 짜지? 당그러 니가 다시 어짜지 알로 뭐 이거 짜지 짜지 우리 들어 시고 짜지 너 또한 생일 우리 들어 내도 다 페미진 публику 짜지 우리 들어 미로 파우시 짜지 오케이 짜지 컴퓨터 텔레폰 Atë, Visja, ke një hap të fundit që kërkon të ta zgjidh Juli. Ti dhe dashja jote nuk dini ku kaloni fitneri. Po. O tur. Po, po Juli. O turi. Fol Juli, fol. Pse më lek shu, domethënë. Hajde, bëf të mirë. Ngrot mbrapa, Vision. Julian. Shiko. Sot është ditë e veçantë, plak. E di. Pse? Pse është ditë e veçantë? Jo. Sot është ditë e veçantë për një arsye, sepse sot është halli im final. S'kam hall tjetër. Jo, mor burr, jo, mor. Si jo, lutem, atë. O plak, ti shkje, ti shkje perëzim ose ti. Pse mo gjithë hallat e vitit unë do t'i zgjidh dhe sot do ta zgjidh hallin ty ja. S'kam më maron. S'kam më. Po jo, mor burr, se një dy hall, hall, hall teze s'ke. Hë? Kam mor te. Po ti fali, u rritë mo, sa vjeç je mo? Sa vjeç je mo? Ishte shumë. Ishte shumë, po vjeç pra es me kom të tuja, gjithë hallat unë do t'i zgjidh. Po me kom të mia hec pse. Po me kom të tuja zgjidhi vet hall. Hajt natë mirë. Natë mirë, ha. Juli, Juli, urdo. Për herë të fundit këtë vit, zgjidhja e Aldi Visjanit. Juli, mos na ngroni ka shumë. Të plasëm vapët. U knaqet mo. O Julian, gjithë me tela jeni. Ë? Më falë, më falë, po qa keni ngrën kur ishit vegjër? Gura keni ngrën, gura! Visjan, marove me ngrofjen. Ky është halli i fundit që të zgjidh unë ty. Ketë dëshmitar publikun, plak, halli i fundit. Nuk kam më halle. Atëherë, i fundit... I fundit, e të gjuat ju këte? I thuj që ki fundit, atë gjojnë ti. I fundit. Jo, jo, jo i fundit, se i fundit është kotë. Halli i fundit që të zgjidhun ty. Halli i fundit që të zgjidhun ty. Jo, më plak, jo. Është halli i fundit që unë të zgjidh ty. Po pra, halli i fundit që unë të zgjidh ty. Apo se bëra... është... Ta shqit gjo. Fol për të fundit herë, le të zgjidhim të halë dhe vafsh në djallë. Atër, Julian. Po. E di që kam një dashur. E di që e ke dashur se e kam patur unë... Falë, falë, e kam... Ta kam unë, ta kam prezentuar, dhe më thëmë. Po pra, po pra. Tani... Unë ta bëra që ju prezentova, e tjere, tjere, mba mërë, në pa jo. Besoj. Ndaj erdhë, po si se maj me në mërbun, tani ndaj erdhë se ma di halin, pra ndaj. Tani ne duham të bëjmë një dark, e kupton? Po? Duham të bëjmë të darkën. Po ajo është ka vlora. Êshtë në alora. Po unë jam ga puka plak, dhe unë s'du që shkojmë vlorë. Unë du që atë vim puk. Qa ka? Po mi më t'vinë puk, që atëm? Si t'vinë puk, po jo, mërë se s'vje ajo, thotë s'du ma në puk. A, po kjo është problemi madhë, plak. Si? Po është problemi madhë, bro, o do shkosht i mblorë, o do vje ajo në puk. O, shkoj mblorë, në plak, t'vi ajo në puk. Në puk t'vi. I qik mo tolerant lale në puk. Që shkjo, mi qik mo... Plak, po... ke 800 vje që ke zbrit nga ati, i qik mo but, mo mor bido. Si? Po, që, o Ska plak, problem, ka marrë dhe më gjithë zi dhe mor bur. Po mjë, okej, okay, a di që ndaje? Jo, mor plak, si të ndaje, unë... Po mbaje, pra. Po, po si të mbaje pa marrë në buk? Po ndaje, pra. Po s'duhet të ndaje, mo si të ndaje? Po mbaje, pra. Po si të mbaje kur s'vjen buk, mo? Po shko t'i vlorë, burë. Po shkoj t'o në vlorë, mor. Po qëna gjeti, mo? Po më s'ka në gjotë keqe, mo burboj qik open mind, o burboj qik i lirë, shë boj qik elastike, për dhe. Shko dhe në vlorë, su buqameti. Po e mun elastike, po shko, që mon, që Bëmë në lastik. Po shkoha se ja kalon mirë atjet e gruja. Eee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 
luluni me njëri tjetrin, se keni kohë, se s'ka darkë akoma,
keni ko, uluni, flisni, gjeri gjuhën e përbashkët, edhe zgjidhni këtë bëj bisedë apo. Ah, bravo, bravo. Filloi racizmi këtu, ë. Gjeri gjuhën e përbashkët, po shqip pra flasim, sa duke më flas arabishte. Gjeni gjuhën e përbashkët, më vajte, flisni më, gjeni gjuhën e përbashkët të shprehje më burr. Ot edhe herë, un shqip flas, ajo shqip. Po mori vesh, mori vesh. Po s'ka lirë me gjuhën, po gjeni gjuhën, merrni vesh. Gjeni gjuhën e përbashkët, më lutem vend shumë. Po plak. Nga puga e misimi nga hulluja! O, zotë, o, plak, pa, a do më lush me që? A, po, thu, gjej gjut për bashkë! Po, gjej, shprejmo, shprejmo, mënyrë të thëni, mo! Shprejmo, shprejmo, mënyrë të thëni, mo, që? Shprejmo, mënyrë të thëni, mo, që ke, mo, kujti shkruan, mo, kujti shkruan? Ju s'kuq. Si së pec! Gjeni mo gjuhën e për... Gjeni mo gjuhën e për bashkë, se më lujtë e me... Fol me atë e vajzë, tu shiko, dhe me thonë, bini dakord. Okej, okay, pra këtë thuj. Ose ndysh, lëshoj qik pe, mo burë. Qa thot kjo, mo, unë të qepe, unë t'i qepa saje, se me geje, mo ne? Qkojnë qep... aty, unë e marë, më vej me bo me qëndis. Hello, puka! Jo të qepesh, mo, lëshoj pe, do më thonë, the... po tolerant, është më të njërë të thonë, lëshoj pe. Po pra, si të lëshoj pe, po s'pa ta lëmë shpeni që t'ja lëshojnë peni e saje. O plak, a jeni edhe ju këtu që po ndodh kjo budallik me këtë? A jo të vinë nga unë, o plak, tash, a je shoku im? Edhe jerë. A je shoku im? Do ta zgjidhun këtë mohabet, mos u shqet so fare. Do bëjmë një gjë të mirë shumë. Që të vi ajo te ti. Ajo bindet. Po. Unë kam hall me bindtjadin, o plak, se janë vlonjetër, janë nga duket. Okej, okay, dakord, atëherë. Janë vlonjetër shumë bukur. Han pushk, ti ha pjeshk. Po. Ai ti ha pjeshk, atë han pushk. Po. Dakord? Ne ha mish. Tashi, ne do shkojmë takojmë babin e saj, por para se shkojmë takojmë babin e saj, që ti themi, po. Do bëjmë ca prova ne. Dakord? Unë mendoj që prova ti bëni me Albanos. Po, me Albanon. Okay? Shi? Po, okay. Do i themi Albanos, Albanos. Shkojmë Vlorë, plak. Po jo më Vlorë, s'do shkosh, do vi Vlorat e ti. E di, po unë shkojmë Vlorë. Albano, luaj vjerin blonjatë të visjanit. Unë nuk shkojmë Vlorë. Ora, qëri. Mas më plak! Do rishur të si. Nuk burra, plak e vajsa. Budala. Albano, Albano. O Albano, cili është problemi? Po çai bokshu. Ja, çai tu bomur vëlla. Po i çoj vëlla, ja, s'ka punë në Vlorë, çfarë do bëj? S'ke punë fare? O Juli, urdhë. Më fal. A mund të të bëj një pyetje plak? Meqense ti je nga Vlora, nga Vlora, nga Joa. Ti ke Vlor? Po pushor, pusho. Pushor kok shkon, pusho. Pushor drejt mua. Si ke Vlor? Plak, si mund t'i hapet, si mund t'i trokasim në zemër një baba i vlonjat. Kshu, tak, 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 tak. E. E mu, tak, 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 tak. Është prej e figurshme, më Albano. Është si mund t'i trokasim që t'hapi zemërn, që t'a zbusim, që t'i kërkojmë diçka që t'na japi përgjigje pozitive. Përgjigje pozitive për qa? Për t'a quar vajzën në puk për një dark. Ku? Në puk. Ku mo? Pukë, pukë. Mos folo bukë. Po kanë ata atje bukë, kështu që a qojnë për darkë. Jo, në puk është vënd, në puk, vënd, puk. Puk, qash, qytet? E. Ku është? Mbi Shkodër, puk. Në Shkodër? Jo në Shkodër, mbi. Mbi Shkodër, pa, nuk i nxjerin vajzat ja shtetit babalarët vlonjatë. O, është në Shqipëri, ma s'ka në... O, qash Shqipëri e dë gjovlajnë tënë, për vlonjatët vla, janë si të Game of Thrones. A i muri madhi akulli që përfajson fundin e botës që është veri umbra, pa, është që në lushnje. Nga lushnja e lartë janë malok të gjithë, nuk ka, është jashtë shtetit. Po si do bëjmë ose ne du të shi... Ka një problem kjo shoku im, Visjani. O, Visjani, hajde që... O, Juli, e pas ka besu shumë rolin kjo plako. Albano, thjesht do në ndimosh, mos na bëjmë më të vështirë punën. Ju ndimu në vajot, po të sepë në vërtetit që bëjmë babaja saja. Po prithë më burë. Unë të shi, ne duham të bindim të jatin që të vinë pukë, se unë shkojmë dorë. Ajo të vim puk. Shumë mirë, e mora vesh. Ajo bidet, po s'bidet ja. E mora vesh. Ka një mënyrë se si ta bësh një burë të vërtet blonjat. Hapo qik se do hapsir. Fol. Po duam qik tashi. Duam qik hapsir, nga ka bërë zotit të gjë. Largoj e poltronin që të... Ka një mënyrë se si ta bësh një babat të vërtet blonjat. Ti hapet zëmrat të preket, e të dëgjoj, e të marri risku në jashtë zakonshëm. Të marri risku një zakonshëm të qoj vajza në mërgim në puk. Duhet i shtrosh një dark me peshkun më të freskët në univers. Po jemi në puk, mo ka borë, nuk... Të gjo mua... Shmal, mo, shmal. Duhet peshk i freskët. Peshk i freskët. Do i shtrosh darkën me
peshk të freskët. E morën vesh më bukur. Po çan e kupton ti me peshk të freskët? Po duhet peshk uaj i freskët, o vlla, sa çata të thot vllai, më i freskët do. Ti et pesa të zbresi bekja nga mali, do vitaj peshk të freskët. Po ti dhe ka bekja ke darka që do vi baba i asaj nga Vlora, un nga Puka, të vin Puk, bekja pse këtu? Kush është bekja more? Po bekja mo theti do të zbres bekja. Jo, mos Puka me betë, zbresi bekja nga mali more. Po të vun ka të cili gratuja, unë jam me dashur e... Gratuja dhe të shëmë e së vetë, po të jem të zbesi bejke, ashtë kënga, të ndu moj bejke! Po ne... Po pëse të ndet bejke ako, më të ndet një kaj mërturi, më në një kaj mërtur, të të rrëtë... O, zotë i madhë, o zotë, ose jeni andej murit, nuk jeni faj, o va. O, resh mënyrë figurative se më vure dhe... O, falë, Albano, falë. Qëti dhe ka peshko që është në det, me bejken që është në mal. Dhe të ndja saj. Orë zotri! Orë zotri! Orë zotri! Urdo! Ta ngro! Êshtë më njërë të sëni! Lasëm vape! Êshtë më njërë të sëni, jësë bejt bejkja nga mali, do me sënë e kuptonë është... Po kush është bejkja, mos e më lujtë e mëndë shmë vë? Po që... Po nuk është njeri bejkja të hapë. Po mi mo zbrito bejke, thëmë. Êshtë kënga, ju në afi qela. Tumë në moj bejke, bërë të në në të në me, e anë duku, beje bardë, bore mali tje ila, kua ti qo banit. Për këtë, e ke fejesën të garantuar do fejojështë të zbënë. Ina ta fejojnë puk. Fejesën e kujtë mërë plakë. Fejesën e kënge, tënde pratë kujtë. A, deshe për shku në dagër e fejesës, mo. O, dala, jemi të fejuar ne, mo. Isha unë në Vlore, takova tja, qa bëllat, mirë, mirë. Tani do bëjmë dagër e viti 3, në 2019-ën. Edhe po e përgatisim i vit parë. O, plak, falj, edhe jërë, viti ri ka kalu me jemi datë 2 sot, më sëti. Si, ka kalu. Ka kalu, mo, qa dagër e do bësht tje? Po, e përgatisim i vit parë, mo, për 2019-ën. A, për vitin tjetër, o? Se do për fejesti? Jemi fejuar, mo, isha në Vlore. A dhe shpital pasajlit gjithë në ambulansë ju në pukër, e? Po, falë, e, a je fejutë? Si që a themë? Po, mo. Ore, dhe shpitalit gjithë në ambulansë në pukër? E, po, po, ta ngro prapti. Publicitetri këtë e një pas pak. Nuk e mështë.